Socialistët nuk duken të shqetësuar për numrin e madh të protestuesve të opozitës, përsa kohë në krye të saj është një person non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është keqardhje e madhe që në krye të Partisë Demokratike sot është një person non grata i shpallur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në vendin më pro-amerikan të Europës. Duke qëndruar këtij fakti, nga fjeri kryetari i grupit parlamentar të PS-s, Tauland Balla, nuk beson as në ndryshim kursit të rithemelimit. Kjo historia e kësaj protestës është që bëjë që kështë sharakët. Sepse para unë nuk e kuptoj se një parti që mbledh 7-8.000 veta në një shesh, edhe thot tani të që të ndryshimi kursit të kujtë, të tyre. I pyetur për deklaratat e Berishës në lidhje me marrëdhënien e tij me Ali Bejaj, Balla u përgjigj se nuk i komentoi fjerakët. I dua shumë, sa herë ma përmend mua Saliu emrin, aq të mira paçim. Ish-kryeministri Sali Berisha thiri me 7 korrik një protestë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Protestë e cila edhe për shkak të pjesëmarrjes është konsideruar si një tregues force të Berishës ndaj palës tjetër DPD, sa i është kontrolluesi i vetëm i opozitës.